Përshëndetje. Dje, Drejtësia e reformuar dhe është ndërruar në deg të ekzekutivit me reformën e George Soros, shënoi një rekord të zi me vendimet e saj. Kjo drejtësi, në tre vjetorin e vdekjes, dha pafajsi për përgjegjësit e vdekjes së paralajmëruar të 51 banorve që humbën jetën në rënojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Kryeprokurori i ri, Olsian Çela, produkti reformës në drejtësi, më 7 vjetor të 2019-ës, pak dit pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit të ati viti, që u mori jetën 51 shqiptarve dhe la mira të pastreh, deklaronte. Ndjekim insertin. Mendoj se situata është paka shumë e qartë, puna bërë ka qenë mjaft e mirë. Shumë i kënaqur me atë që dëgjova. Prokurorët janë mjaft motivuar dhe besoj se shumë shpejt rezultatet do të jenë të prekshme. Ajo që vlerësoj dhe që besoj se është e rëndësishme, ne të gjithë jemi konshient asaj çfarë ka ndodhur. Individ të papërgjeshëm, duke kryer veprime të caktuara me konsciencë të plot, kanë shkelur ligjin dhe pasojë e ardhur është vdekja e shumë personave. Në këtë kuadër, besoj se dhe reagimi i prokurorisë, zbatimi i ligjit, do të jetë korrekt, do të jetë i prerë dhe në fund do të kemi rezultate të qarta për hetimin. Kanë kaluar tashmë 3 vjet nga ai apelim dhe zotimi kryeprokurorit dhe drejtësia nuk është bërë as për të vdekurit dhe as për të mbijetuarit që u shprëngulën nga vatrat e tyre. Jo nga tërmeti, por nga dora e zezë dhe pushtetarve, ministrave dhe kryebashkiakve mafios të Edi Ramës, ndërtuesve, inxhinierve, teknikve e tjerë. Zotimi para prokurorisë të Durrësit, i Olsian Çelës, dhe evidentimi i fajtorve në përmjet shkeljeve, u shoqërua me emra, me urdhër direkt të Edi Ramës, që kontrolon çdo qeliz të drejtësisë së kapur me asnjë të dënuar. E njëta situatë edhe në bashkinë më të madhe të vendit në Tiranë. 31 persona u shpallën në kërkim, disa u arrestuan dhe shumica u arratison. Prokuroria e Tiranës jep aso kohë të njëjtin premtim për hetime. Gjykimi përfundimtar u dha dje për personat e akuzuar për viktimat dhe dëmet e tërmetit në Durrës, të gjithë të pafajshëm, që nga ish drejtori i Luiznit, Flamur Gjuzi, ish drejtori Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit, Artur Çela, dhe një akuzuar për ndërtim të paligjshëm, Artur Terziu. Personat e tjerë të akuzuar, në një tallje cinike me viktimat dhe të pastrehët, u dënuan me punë në shërbim të komunitetit. Te kjo frazë fundit qëndron edhe pyetja, a i shërbeu drejtësia e re, propaganda dhe shpenzimet për të, komunitetit, njerëzve, shqiptarve? Viktimat dhe familjarët e tyre, familjat e panumërta që janë ende me qëra, në çadra, apo në format të tjera të shprënguljes nga vatrat e tyre, përgjigjen unanimisht, jo. Ata që mund të quhen vrima e fundit kavallit, mbetën pa ndëshkuar. Ata që janë në fakt përgjegjësit kryesor të tragjedisë dhe masakrave urbane, kryebashkiakët e Krujës, Durrësit dhe Tiranës, Edi Rama dhe ministrat e tij as u akuzuan, as u morën në pyetje dhe as u hyri gjem në këmb. Një turp i drejtësisë që nuk bën drejtësi, që nuk e mbulon asnjë tërmet dhe asnjë përmbytje. Një krim pa ndëshkim që i vret dy herë viktimat dhe i torturon përse gjalli të afërmit e tyre. Kujtojmë se familjet e tëra, 25 banor, u shuan në pallatet e Thumanës, të bëra të pabanueshme nga tërmeti i shtatorit 2019, por që u lan aty që t'u merrte më vonë jetën tërmeti i nëntorit dhe askush nuk u gjet fajtor. Partia Demokratike, në prag të përvjetorit të tretë të tragjedisë së 26 nëntorit, u kujton me dhimbje shqiptarve se një drejtësi që nuk punon për ata nën gërmadha, funksionon për ata mbi rënoja. Kjo është pamja në sytë e shqiptarve 3 vjet më vonë, një grusht korbash të qeverisë dhe drejtësisë mbi gërmadhat e 26 nëntorit dhe mbi varret e të vdekurve. Me ta në përkëmb, Shqipëria është në rrezik. Shqiptarët nuk janë më qytetarë, por viktima, populli me gomone në krah që pret të hidhet në dalgët e rrezikut nëpër brigjet e Europës. Më 12 nëntor, të gjithë bashk, duhet i japim një shenjë guximi, force dhe shpresë
kundër tufës e korbave mbi hartën e Shqipërisë dhe fatet e shqiptarëve. Faleminderit.